Së pari duhet të përshëndesim mirë pres ardhjën e një komisioneri si Vareli në portofolin shumë të rëndësishëm të zgjerimit që ka të bëjë me antarësimet e vendeve të reja. Më prezantoi me strategjinë që do të paraqesë ai dhe presidenti i re e komisionit von der Leyen, strategji të cilën unë dhe opozita bashkuar e mbështesim plotësisht. Nga ana jonë, prezantuam dhe gjetëm dakordësi plot se zgjidhja e krizës së rënd politike në Shqipëri përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme të paraprira nga një reformë zgjedhore dhe zbatimi asaj reforme sipas kushteve të Bundestagut dhe hapja e negociatave të antarësimit janë dy objektiva madhore në harmoni dhe përputhje plot me njëri tjetrin. Në këtë kuadër, mirëprita ndihmën e Bashkimit Evropian që mundsoi dialogun politik për reformën zgjedhore jashtë parlamentit ilegjitim të dalë nga krimi organizuar si hapi parë për të çuar drejtë rivendosjes së demokracisë reale në Shqipëri ku qytetarët dhe jo kriminalët zgjedhin pushtetarët që nga parlamenti, qeveria, kryebashkiakët e kështu me radhë. Pa ndodhur kjo, pa kthyer legitimitetin e institucioneve kryesore në vend, asgjë nuk do të bëj përpara. Nuk do të ketë as zhvillim, as punësim, as ekonomi dhe as ndalje të emigracionit që po shpopullon Shqipërinë me ritme të frikshme. Ne jemi të vendosur të japim fund krizës politike. Dhe do të bëjmë gjithçka, do të ndërmarrim çdo hap me çfarëdo kosto për të mos vonuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme dhe legitimitetin e institucioneve si rruga e vetme për të dhënë fund krizës politike. Mirëpres sensin e realizmit që do t'i kontribuojë kredibilitetit, besueshmërisë së procesit të antarësimit dhe po kështu shpreha mbështetjen në emër të opozitës bashkuar për agendën e integrimit evropian të vendit, për cilën siç e dini fare mirë, kemi bërë gjithçka jo vetëm para tetorit, por edhe gjatë vitit kaluar dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka. Nuk ka rrugë tjetër përveç zbatimit të 9 kushteve të Bundestagut. Në këto 9 kushte, opozita ka rrugën e vet në vetëm një kusht, për cilin ka insistuar prej 4 muajsh dhe më në fund, prej ditës sotme, ka filluar një proces të cilit i uroj sukses, por është akoma herët për të parë nëse do të kemi vullnet dhe nga pala tjetër. E gjithë pjesa tjetër është detyrë e qeverisë. Ndaj në këtë kuadër jam i lumtur që me komisionerin e ri për zgjerimin patëm mundësinë të flasim drejt për drejt, të shihemi në sy dhe të mirë kuptohemi për prioritetet kombëtare të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Zoti Basha, kjo do të thotë që ju jeni gatshëm që të shkoni në zgjedhje dhe me Edi Rama si kryeministër? Kjo do të thotë atë që kemi thënë prej fillimit. Opozita beson se jo vetëm rregullat e shkruara, por zbatimi i këtyre rregullave ka rëndësi dhe Edi Rama ka djegur çdo mundësi që të jetë njëri i besueshëm për të zbatuar një reformë zgjedhore apo për të mbikëqyrur një proces të lirë zgjedhor. Qëndrimi ynë është i pandyshueshëm. Edi Rama nuk ka zgjedhjen të lira të ndeshme. Sa mund të funksionojë dhe Zoti Basha dhe Komisioni Reformë Zgjedhore, dhe më qënë se në kemi shpejo vazhdimisht pa të mesi dhe i kretari sa i në dhe a është vetëm detyrimi në kontarve që ullë në të lojë kërëse? Më falë? A ishte vetëm detyrimi në kontarve që ullë të lojë kërëse dhe sa do të funksionojë? Kë detyroj? E ke dike që kuptuar. Detyroj mazhorancën të pranoj të nxjerrë procesin nga parlamenti i legjitim i Damianëve dhe i Merve dhe Avdyleve dhe të pranoj që reforma të kaloj vetëm me konsensusin e opozitës bashkuar dhe jo me rotaxhilet e krimit dhe patericat e tyre në pseudo parlament. Kjo është e para. E dyta, sepse Edi Rama vendos të ndjek të proces me dikë që duhet ishte në burg për shitblerje e votash, është një pyetje për Edi Ramën, jo për Lulzim Bashën. Kemi të qartë për këtë. Drejtojani këtë pyetje Edi Ramës, natyrisht po patët shansin, se zakonisht ai ka vetëm kamerat e RTV-s me vete. Faleminderit. Faleminderit.